Dante Alighieri. Unë menaxheri. Unë jam pronari kryesor. Unë jam shank, kokteje, kikirika, në thet, fash. Unë jam i dhermis. Nuk mundesh me hi e me dal një kafes pa tu pronari. Që që edhe zote, edhe më ka shuk bukurin, unë rritë e dera, dhe më thonë. Një kafe latte. Për ty? Espresso 70. Amerikane. Ok. Do me thonë një kafe... Latte. Latte. Një amerikane? Espresso 70. Ok. Espresso për ty. Amerikane. E më e shku me marrë këshin e kafeve që mu s'mu vrejt e birë. Me shti në rrymë në 70 kënë në... Pse kështë ka hipi rrymë e birë? One, ishti në më mushë e telefonë. Në fije! Tunde dy bekun, tunde me stil se për në prish tregut të rrunës! Oj!